Të zgjedhjet në Gjorgji kanë marrë kritika të forta nga organizatat ndërkombëtare. Vëzhguesit ndërkombëtar thanë se kishte shqetësime për procesin zgjedhor si para ashtu dhe gjatë ditës së zgjedhjeve. Deklaratat e OSBE kanë nxitur tensione mes partisë në pushtet, ëndra gjorgjane dhe partive opozitare që pretendojnë se rezultati ishte i manipuluar. Ndërsa antarët e delegacionit të OSBE thanë se votimi në ditën e zgjedhjeve ishte përgjithsisht i mirë organizuar, ata theksuan se pati një ambient të tensionuar dhe të shtypur para ditës së zgjedhjeve. OSBE foli edhe për disa raste intimidimi dhe pasaktësisht procedurale gjatë ditës së zgjedhjeve. Julian Bulaj, kreu i delegacionit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, tha se kishte parë raste të blerjes së votave dhe votimit të dyfisht. Fenomeni i blerjes së votave ishte më i përhapur në zonat rurale. Në disa zona pati akte dhune. Pjesë e sulmeve fizike ishte makina e një delegacionit të Këshillit të Evropës.